Mirë, jemi rikthyer dhe tani do të flasim për një film që bashkon shqiptarët në atë që është drama dhe forca më e madhe e këtij kombi, Eksodi shqiptar. Antonio Gjonaj është regjizori që i tregoi botës përmes një premiere në New York dhe njëkohësisht në Torino historinë e tre vëllezërve në filmin Tre Destini. Unë kam një lidhje të drejtë për drejtë dhe besoj do kemi për të folur shumë më shumë se sa vetëm filmi. Antonio, të përshëndes. Mirëmëngjesi, ju përshëndes. Do doja së pari ta nisja me faktin pse ke zgjedhur këtë tematik, pra Eksodin. Ka një lidhje personale sa i përket kësaj tematike? Në radhë parë dua të përshëndes gjithë shqiptarët që po na dëgjojnë në mëngjes dhe është fantastike ta nisim ditën në këtë mënyrë duke folur për projekte shqiptare që udhtojnë nëpër botë. Për sa i përket temës, besoj duke qenë se unë kam një familje të madhe, mendoj se edhe kjo ka ndiku, le të themi sadopak. Por më tepër ka qenë në lidhje me familje shqiptare, pra në lidhje me Shqipërinë si popull. Nga ana tjetër, bëhet fjalë për tre vëllezër shqiptar në kërkim të një fati të ri, vendosur në vitin 91, na trego pak më shumë. Praktikisht kemi këta tre fëmijë shqiptar, të cilët lindën në vitin 1991 dhe për shkak le të themi të situatës politike në vend, ata detyrohen, pra gjenden të detyruar të emigrojnë, edhe kjo pak a shumë simbolizon atë periudhën në cilën ka kalu kombi jonë, edhe vështirësitë le të themi që ka pas në atë periudhë. Këtu pastaj vazhdon e gjithë narrativa duke vendosur këta tre vëllezër shqiptar, pra këta tre personazhe në tre situata të ndryshme dhe duke shpjeguar se si zhvillohet pra jeta në tre drejtime të ndryshme, por ajo e cila është le të themi pika më e veçantë në lidhje me këtë temë është ADN-ja shqiptare. Pra unë jam përpjek të fus në mes sikur diçka mbi natyrore, atë që ne kemi normale, pra dashurinë për familjen, edhe atë që shqiptarët bëjnë çdo gjë për le të themi për të bashkuar me familjen, për të ndihmuar familjen e tyre. Premiera ka qenë në 21 nëntor në New York edhe në Torino. Më thuaj pak për shtypjet, si u prit? Ka qenë një punë e jashtëzakonshme, ku unë jam gjetë, le të themi, me gjithë ngarkesën e situatës, pra duke bërë njëkohësisht qoftë premierën në Amerikë, qoftë premierën në Torino, edhe ndërkohë që organizoja premierën në Amerikë, duhet të organizoja nga larg edhe çdo gjë për sa i përket premierës në Torino. Atëherë, filmi ka pas një pritje fantastike nga bashkëdhetarët, le të themi, sepse unë kam qenë personalisht, fizikisht kam qenë te premiera në Amerikë. Dhe për sa i përket premierës në Itali, është ndjek nga stafi dhe familja ime këtu. Pra kanë ndjek procesin vëllezërit dhe motrat e mia këtu. Filmi është prit shumë mirë, ka pas një vëmendje të jashtëzakonshme, edhe jam shumë i lumtur sepse kam bërë diçka ndryshe, duke sjell një premierë në dy kontinente në të njëjtën kohë, edhe duke me aq sa më kanë dhënë, le të themi, me aq sa informacion ka marrë stafi im deri tash, jam i pari regjisor shqiptar që ka bërë një film në autoproduksion dhe e ka fut në sistem të kinemave në Itali. Ndërkohë nga ana tjetër, cilat janë komentet që ti ke marrë? Nuk po flas për komentet e shqiptarëve, sepse historinë e 91-shit e njohim të gjithë, por nga të tjerë, të huaj, të cilët e kanë parë, miq të tut, ose ndoshta edhe nga vetë stafi, nga aktorët që kanë luajtur në film. Duke qenë se kjo është puna ime e dytë, por puna ime e parë për sa i përket kinemas, unë realisht kam qenë pritësja çdo lloj komenti. Edhe jam i lumtur që kam marrë komente shumë pozitive, edhe mbi gjitha pra nga personazhet të botës,
nga artist, nga njerëz të cilët njohin artin, por edhe nga publiku i gjerë i cili e ka vlerësuar maksimalisht qoftë për historinë, qoftë për le të themi për fotografinë, edhe kjo patjetër se është një shtysë shumë e madhe, një ndër le të themi vlerësimet që kam pas është edhe fakti ku unë jam gjendur le të themi një farë mënyrë i detyruar të mbloj më shumë se sa një rol të ky projekt. Pra nuk është se ka qenë dëshira ime, por kushtet e punës kanë bë këtë situatë, edhe shumë njerëz kanë thënë po si ka mundësi ti ke bëu edhe aktorin, edhe regjisorin, edhe producentin, edhe distributorin, edhe realisht kjo ka qenë le të themi diçka më ndryshe, sepse ne e dim shumë mirë se sot profesionet janë të ndara, është goxha e vështirë të bësh një profesion, jo 2 ose 3 ose 4. Pra, edhe kjo ka qenë diçka le të themi që ka tërheqë vëmendjen, fakti që në film kanë marrë pjesë familja ime, pra është një film le të themi ku jo shpesh ndodh që një familje tërë të përfshihet në xhirimet e një filmi. Më thuaj pak çfarë sfidash, le të themi, ke hasur më së shumti gjatë realizimit të filmit? Si e solle, pra një histori nga viti 91 në kohët e sotme, se po flasim për vitin 2025, sot shumë çka ka ndryshuar, Shqipëria nuk është më ajo që ka qenë dikur, nëse dikur njerëzit mendonin që po na vinë shqiptarët për të rregulluar jetën e tyre, sot shumë shqiptar po sjellin turistë të huaj në Shqipëri, sepse ne jemi vërtet një vend i vogël, po jemi një vend i vogël me histori të madhe dhe me shumë bukuri për t'u vizituar. Atër vështirësia më e madhe, le të themi, ka qenë fakti që flasim për një projekt jo vetëm internacional, por interkontinental. Pra, duke marrë parasysh faktin që unë këtu kam bashkëpunu me arkivat e radio televizionit shqiptar, me Torino Film Commission, me komunën e Torinos edhe disa komuna tjera këtu në Itali. Edhe në film ka qenë edhe për herë të parë Vilson Dregjoni, që është kampion në MMA, pra në ndeshjen kafaz. Përgjegjësia ka qenë goxha e lartë, pritshmëria ka qenë goxha e lartë, edhe duke qenë se këto janë tema që prekin kombin shqiptar, normalisht pritshmëria pra dhe ajo ça pret publiku dhe përgjegjësia si produksion ose si regjisor, le të themi shumë fishohet. Një ndër vështirësitë që mund të them për sa i përket le të themi pjesës xhirimeve ka qenë ritmet e punës, që është punu me ritme realisht shumë të vështira. Ka pas momente ku unë personalisht edhe i pjesë e madhe stafit jemi gjetë 24 orë në sheshin e xhirimeve, ku jemi detyruar domethënë të bëjmë një skenë në Bologna, edhe kemi mbaru në ora 3:30 mjesit, edhe pastaj kishim një skenë tjetër në qendër të Rinos, edhe realisht ajo ka qenë një vështirësi shumë e madhe, sepse mas 24 orëve kemi bërë 3 orë tjera me makinë dhe duhet të xhiroshim edhe një skenë tjetër. Kjo është një ndër vështirësitë që më vjen në mend. Por patjetër vështirësi ka, kjo është e bukura pra të përballosh sfidat edhe të arrish të fitosh mbi çdo situatë që prezantohet. Tani për Shqipërinë e dim, është pak e vështirë të bësh film se është e kushtueshme, po se kjo është një pyetje që nuk i shmangem dot, më vjen keq Antonio, po ne jemi televizion ekonomike dhe na pëlqejnë shifrat. Sa është shtrenjtë ka qenë, nuk po flas për shifër konkrete, po a ka kushtuar shumë filmi, edhe premiera në New York edhe në Torino një herë azi? Atëherë, në këtë pikë do jem shumë i drejtë për drejtë. Pra, ne e dim aq më tepër populli shqiptar, po aq më tepër ju se merrni edhe me shifrat. E dim se si janë kostet e një filmi pra në Shqipëri. Jo më flasim për një film xhiruar në Europë me standarde europiane, me leje europiane, me kosto xhirimi europiane. Por unë personalisht jam përpjek në maksimum të bëj më të mirën e mundshme me le të themi me një buxhet i cili u vendos më saktë unë vendosa në dispozicion, edhe duke qenë se i gjithë projekti ka qenë në autoproduksion, pra duke marrë një ndihmë shumë të vogël nga
nga miq dhe familjar të afërt, unë kam bo një kujdes maksimalisht, por le të themi që po ta krahasojmë me vlerën e tregut, pak a shumë jemi tek mund themi që Shifër? vlen goxha. Vlen goxha. Mirë, nuk po e Jo themi... sepse shiko, nuk dua të demoralizoj brezat e ri, kështu që le të themi është pak sa i shtrenjtë, kaq ta mjafton besoj, po gjithmonë filmi duhet edhe bota artistike është ajo që mbush së pari shpirtin e njeriut. Ndërkohë, nga ana tjetër, deri tani Amerikën po, Italin po, ku do jetë vendi i radhës që ne do ta shohim 3 destini? Momentalisht po punoj me ritme goxha të mëdha, duke bërë një përgatitje të dokumentacionit edhe të produktit për tregun shqiptar, edhe besoj të jemi shumë shpejt diku nga, nëse çdo gjë shko sipas planit, diku nga shkurti marsi, mendoj të jemi në Shqipëri, në Kosovë, pra pak në zonën e Ballkanit. Pastaj, duke qenë se projekti është i dubluar edhe në gjuhën angleze, mundësit janë të gjithanshme, pra nuk kemi një limit gjeografik, besoj, duke qenë se është një projekt i cili hecë në 2 gjuhë. Ndërkohë, ke menduar në të një projekt tjetër që sërish rrëfen histori shqiptare, sepse unë e përmenda edhe më herët, Antonio, që ne vërtet jemi kombi vogël, po kemi kaq shumë histori për të treguar, edhe aty tek lagja, po të kalojmë me gjasa, po të bisedojmë me fqinjen ose njerëz të cilët i ndeshim çdo ditë, do kenë një histori për të na treguar që do ishte një skenar i mirë filmi. Unë gjatë udhëtimeve të mia ku kam pas rastin pra të takoj nga afër shumë bashkëdhetarë tonë, të cilët realisht kanë shumë histori, shumë situata të cilët ne shqiptarët jemi me vërtet jemi Hollywood në vete, pra jeta e çdo shqiptari besoj që vlen një film. Por unë patjetër kam disa ide, disa baza skenarit të cilat janë aty, por në radhë parë dua të shoh, le të themi, mbarvajtjen e këtij filmi i cili sapo ka dalë, edhe të marr edhe pak kohë për vete, sepse tu kam punu gati ka 1